Banorët në Florida janë ende të tronditur nga shkatrimi që shkaktoi uragani Milton. Osvaldo Cruz, i cili jeton në Grove City, po vlerëson dëmet në shtëpinë e tij, disa ditë pasi uragani goditi brigjet e Floridës. Total destruction. This is in chaos. Shkatrim total. Këtu ka shkatrim total dhe kaos. Siç mund ta shikoni në katën e parë, çdo gjë është e shkatruar. Këtu duhet të kishte një mur, por nuk është më. Aty ishte dera e garazhit, tani nuk është më, tregon ai. Shumë banor të tjerë para syve të tyre kanë vetëm shkatrim. Osvaldo thotë se pas asaj që kaluan me uraganin Milton, po mendon tashmë për alternativa të tjera. Këtu ishte një lagje bukur, e qetë për të jetuar. Na pëlqente pamja, na pëlqen peshkimi. Ishte një lagje shumë e bukur. Por tani, pas kësaj eksperiencë, duhet i vendosim gjëra në perspektivë dhe të shohim nëse kjo ja vlen apo jo, tregon ai. Milton shkaktoi të paktën 10 viktima pasi goditi në tokë si një uragan i kategorisë 3, me era maksimale prej 205 km në orë, duke përshkuar Floridën qendrore, duke përmbytur ishujt dhe duke shkatruar tornado vdekje prurëse. Zyrtarët thonë se numri i viktimave mund të ishte më i lartë nëse nuk do të kishte evakuime të shumta. Tampa, që ka një përshëndrim të lartë të popullsisë, u kursye nga një goditje drejt për drejt. Meteorologët besojnë se të paktën 38 tornado që goditën zonën mund të kenë lidhje me uraganin Milton. Shërbimi kombëtar i motit është në proces të shqyrtimit të raporteve paraprake, dhe ky është një proces që mund të zgjasë me javë të tëra.